Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ekstremi i djathtë në Francë është në fest pasi presidenti shpalli zgjedhjet parakoshme. Shkaku bën rezultatet e votimit për zgjedhjet parlamentare të mbajtura nga 6 deri në 9 qershor në 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Après avoir procédé aux consultations prévues à l'article 12 de notre Constitution, j'ai décidé de vous redonner le choix de notre avenir parlementaire par le vote. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Në mbështetje të artikullit të 12 të Kushtetutës son ka mendosur të jap mundësinë për të rizgjedhur parlamentin e ardhshëm përmes votimit. Për këtë arsye, unë e shpërbëj Asamblen Kombëtare, deklaroi Emmanuel Macron. Partia Fronti Kombëtar u dhëgjuar nga rivalet e Macronit, Marine Le Pen, dhe Jordan Bardella shënoi një nga sukseset më të mëdha në mesin e partive të ekstremit të djathtë në Europë. Rezultatet treguan se ajo siguroi mbi 30% të votave më shumë se rilindja e qendrës së Macronit. Zgjedhjet e Parlamentit Evropian goditën dhe Gjermaninë. Socialdemokratët shënuan rezultatin më të keq ndonjëherë duke dalë të tretët pas demokristianëve opozitar dhe pas partisë ekstreme të djathtë Alternativa për Gjermaninë. Ajo përballet me një sër skandalesh të kohëve të fundit, përfshirë spionazh dhe ndërhyrje të huaja, por mbështetja për të mbetje e qëndrueshme. Pas breqërisë së javës të fundit, ne jemi forca e dytë më e madhe, e unë po ju them, e vetmja rrugë është lart, tha bashkudhëecja e partisë Alice Weidel. Ndryshe nga Franca, Gjermania nuk parashikon zgjedhjet e reja. E djatha kori fitore dhe në Spanjë, Hollanda, Austri dhe në Itali, ndërsa ka një rritje në Ungari. Partia e lirisë e ekstremit të djathtë në Hollandë doli e dyta, ndërsa në Austri partia me të njëjtin emër doli fituese. Në Itali partia e kryeministrit Giorgia Meloni, vëllezër i Italisë, mundi Partinë Demokratike të qendrës së majtë. Grazie a quella maggioranza di italiani che ha continuato a scegliere Fratelli d'Italia e il centrodestra. Voglio dire che sono orgogliosa del risultato di Fratelli d'Italia, straordinariamente orgogliosa del risultato di Fratelli d'Italia, ma sono anche molto orgogliosa del risultato di Forza Italia, del risultato della Lega. Faleminderit shumicës italianëve që vazhdojnë të zgjedhin Fratelli d'Italia dhe qendrën e djathtë. Dua të them jam krenare për rezultatet e Fratelli d'Italia, por jam dhe shumë krenare për rezultatet e Forza Italia dhe rezultatin e La Lega, deklaroi Meloni përpara mbështetësve të saj. Belgjika, Çekia, Hungaria, Finlanda dhe Polonia i rezistuan presionit të së djathës. Qendra po mbahet, por është gjithashtu e vërtetë se ekstremet në të majtë dhe në të djathtë kanë fituar mbështetje nga presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen. Dhe kjo është arsyeja pse rezultati vjen me përgjegjësi të madhe për partitë e qendrës, ta von der Leyen. Shumicën në Parlamentin Evropian me 720 vende formon grupimi i Partive Popullore Evropiane të qendrës së djathtë, pasi ka 184 deputet. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, si kandidatja kryesore për grupimin kryesor të Partive Popullore Evropiane, pritet të marrë edhe 5 vjet të tjera në krye të ekzekutivit të Bashkimit Evropian. Në përfundim të zgjedhjeve, von der Leyen tha se ka nevojë për liderët e 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe një shumicë të thjeshtë në Parlamentin Evropian për të siguruar nominimin e saj. Udhëheqësit e shteteve anëtare do të mbledhen në Bruksel më 17 qershor për të pasur një diskutim fillestar rreth 3 posteve kryesore të Bashkimit Evropian. Zgjedhjet e Parlamentit Evropian patën një onde në Shqipëri. Fredi Beleri nga Burgu në Shqipëri për korrupsion zgjedhor u zgjod eurodeputet në Greqi. Ai mori 237.000 vota dhe është i katërti në listën e deputetëve grek. Nga Burgu, Beleri deklaron se lufta u fitua fal krenarisë dhe patriotizmit të grekëve. Në mesazhin drejtuar mbështetësve, Beleri falenderoi grekët që e nderuan me votën e tyre dhe nënvizoi se zëri i minoritetit tani do të jetë më i fortë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.